SPAK i kërkon Kuvendit autorizim për arrest shtëpie për Berishën. Prokuroria e posaçme ka çuar në Kuvendin e Shqipërisë një shkresë ku kërkon ndryshimin e masës së sigurisë për ish-kryeministrin Sali Berisha. Burimet bëjnë me dije se ndaj Berishës kërkohet një mas tjetër nga ajo e detyrimit me paraqitje, duke kërkuar mas të re arrest shtëpie. Akuzat e ngritura ndaj tij lidhen me privatizimin e ish-kompleksit Partizani më shumë se një dekadë më parë. Aktualisht, në arrest shtëpie është bashkëshorti i vajzës së tij, jam Arbër Maltezi, i cili u arrestua me urdhër të gjykatës së posaçme dhe më pas u lirua nga gjykata e apelit. Ati jam bllokuar dhe 25 pasuri.